është dramatike. Bato nuk e di çfarë ka ndodhur para se të kërkoj një mendim zotit Basha. Ju ishit më në kontakt me atë që po ndodh në Maqedoni. Po, sot u zgjedh kryetari i parlamentit të Maqedonisë dhe kjo është arsyeja dhe kjo është realisht fundi i një ngërçi. Dhe kur ka fund një ngërçi, atëherë është pritur që ndodh dhuna. Realisht Si goditet kryeministri që pritet të jetë kryeministri? Që pritet kredit. Mendoj nuk më shqetëson kjo për arsye se këtu përfundon ajo që quhet, domethënë, pritja e madhe e Gruevskit të destabilizimit. Kjo nuk po them që mund të zgjat për një kohë gjatë. Me por, edhe pushtim parlamenti, unë nuk mbaj mend që ndodhur në pakën 2 dekadat e fundit në Ballkan. Ka ndodhur vetëm në pushtimin e parlamentit në vitin 2001 në Serbi dhe kjo është rasti i dytë i pushtimit të parlamentit dhe kjo çfarë po ndodh? Rrezikon të shkallëzohet dhuna? Unë po të kishte po të kishte ja, ky është momenti që po transportoj njërin nga deputetët po të ishte penguar zgjedhja duke u nxjerr jashtë sallës, forca të ndërhyrjes shpejt ose të policisë pothuajse nuk shfaqen në rreth e rrotull të parlamentit, janë duke nxjerr deputetët e plagosur. Po, më vjen keq që kjo situatë e shkaktuar atje ka një bazë, bazën e përkrahjes të njeriu që quhet Gruevski, që ka përkrahje një pjesë e përkrahjes është nga Shqipëria, është nga Por Gruevski nga Shqipëria? Nga Shqipëria. Ju mendoni që është Gruevski organizatori gjithë kësaj? Po kush tjetër? Kush tjetër? Realisht Gruevski ka qenë referenca kryesore grupet duke në grupe huliganësh të përgatitur për të ndërhyrë. Kjo është kënd, nuk ka grup, këtu nuk ka grup huliganësh të cilët kanë përmbajtje civile. Këta janë për një me huligan dhe huligan të cilët janë mirë të organizuar. Dhe natyrisht që 10 deri në 15 deputet të plagosur vetëm LSDM-ja. Tragjedia do të ishte sikur këta të ndërhyrin para se të zgjidhej kryetari i parlamentit. Mendoj që ka një zhbllokim dhe një krizë. Ka ndërhyrur mbasi është zgjedhur kryetari. Pra kryetari i kuvendit është zgjedhur, i parlamentit është zgjedhur dhe zhbllokimi ka një zhbllokim situatës dhe një krizë situatës. Dhe këto dy e krijojnë një farë ekuilibri për një shpresë. Por dihet se kë ish kryeministri ja shihni sallën e parlamentit, është bllokuar, është krejtësisht e bllokuar, ndërkohë që Telat Xhaferi, përfaqësuesi i BDI-s, është zgjedhur kryetari i kuvendit. Zyrtarisht kryetari i kuvendit, vetëm një referencë. Për 4 muaj, 5 muaj me radhë, bashkia ndërkombëtare ka një gjë. Shikojeni, kjo që po ndodh është paralajmëruar 5 muaj më herët, dhe ndodhi. Dhe unë nuk e di që referencat e bashkisë ndërkombëtare janë ndryshuar ndonjëherë spaku këto 20 vite. Rrezikon të ketë dhunë të mëtejshme? Mendoj që do të jetë dhunë e kufizuar, pra arsye se u është arrit një qëllim politik. A funksionon më shqiptarët e Maqedonisë bashkë mbas kësaj? Mendoj që partia Gruevskit mund të funksionoj vetëm kur të shkojnë Gruevski dhe Sasha Mjallë në Burg. Dhe kjo do të ndodhë. Si në Burg, se në Burg nuk shkohet me vendim. Po, mendoj që prokuria speciale është kriju për këtë punë. Në fakt, to ishin pamjet që vinë nga parlamenti, nga Shkupi, parlamenti Maqedonisë është pushtuar nga protestusit të cilët kanë, janë ndërryer dhunshëm ndaj deputetëve asaj që është majorancë tani, se është pak vështirë, po i rishini dhe njerë pamjet, janë pamje të goditjes së Zaevit. Zoran Zaev, lideri LSDM, si cili pritet bëhet kryeministër, është zgjedhur kryetari ku